Autoritetet spanjole thanë të djelen se një rjedhje e rejsh këmbinç të shkryrë nga vargmali kumbrevjeja jo, ka shtuar shkatrimet e më shumë se 1.100 shtëpive dhe ndërtesave industriale, si dhe fermave në zonën kryesisht bëjësore. Burime i kjeveritare thonë se rjedha e laves ka shkuar drejnë një një presje 5 km në pikin e sajmë të gjirë dhe ka kryo njërë si përfaqje preja fro 34 hektarë në zonën ku lava derdhët në oceanin Atlantikë. Shpërthimi i fillën star detyroi evakuimin e më shumë se 6000 personave nga afro 85000 banorë që ka La Palma. Banorët po qëndrojnë brenda perimetrit siguris të sigurisë të krijuar nga autoritetet. Vulkani në La Palma shpërtheu për herë të fundit 50 vite më parë dhe e zgjati pak më shumë se 3 javë. Ishulli është pjesë e arkipelagut e ishujve Kanarie në brigjet veriprendimore të Afrikës.